Sergej Lavrov ka dekleruar në shkup se gjoja në vitin 2008 me pavarësin e Kosovës është kërë rezoluta një 1224 dhe parimi ose bëhes për mostrushimin e kufive. e ati është vetëm një mashtrim tipik pas Pse? Sepse kufit e shtetit federativ, RSFJS, i ka ndryshuar me dhunë Serbia duke proklamuar Republikën Federative të Jugoslavis, të otje bashkësin e shteteve Serbia dhe Malizi. Me që rëfëjo ishte formacion shteterori jo legal në bas të propozimit të këshillit të sigurimit, Asambleja për gjesh me OKB-s, më 7. dhjështator në 1992, pa të refuzuar FIA nga në tarësia në të organizat, duke më uar se mund të ishte të rashukimtare RFSIS. Pranimi në OKB i RFIS më në në 2000, pas të të vitesh ka mos pranimi, i bërë me procedurë të shpituar dhe pavotim në OKB ka qenë jo i regull, sepse RFIS nuk ka që në të rashukua se RSFIS. Shpërbruja se kuazi të emëruar në vijim si bashkësia shteteve Serbia dhe Malizin do dhi në vitin 2006, pas referendumit në Malinezi, pra shpërbruja RFI-s do dhi dy vite para shpadhe se përvashisë e Kosovës. Kur Kosova u shpadhe përvaror më 7 mes shkur 2008, nuk ishte kur far federate. Ma adja skuazi federata, Serbia dhe Malizin nuk eksistote më. Ma atë është në vitin 2006 pati ti e marfun shdo element federalizmi. Rjedhimi është pranimi kontinuiteti të Serbis në Kobë nuk ka qenë legal, ashtë më pak me Kosovën brenda, me që Kosovë ka që dhe njësie federalizmi të RSVJ-së.